Zgjodhën mjediset e Muzeut Historik Shkodër për një koncert me muzikë të njohur shkodrane dhe muzikë të huaj. Ideuar nga muzikanti Çamil Gjyrezi, instrumentistët kryuan një atmosferë festive muzikore për të pranishmit, ku veçohen disa nga këngët e këtij repertori si. Shfaqin stilin dhe atmosferën e viteve të kaluara. Do të dëgjoni interpretimet të orkestrës sonë të talentuar, si dhe zërin e veçantë të disa artistëve. Orkestra do të luajë dhe këndojë në ritmet e muzikës pop, këndën Ti më je si një gonxhe. Më pas do të dëgjoni një nga klasikët ndërkombëtar të muzikës slow, Strangers in the Night, që luhet nga orkestra duke na çuar drejt një atmosfere të qetë dhe romantike. Kënga e tretë në program është Çile zemrën plot kujtime, një këngë popullore shkodrane që vjen këtë herë në ritmet e muzikës rumba, e cila premton të sjellë emocione të thella dhe kujtime të bukura. Programi I aktiviteteve të muajit tetor, si muaji I letërsisë dhe arteve në Shkodër, ka përfshirë edhe aktivitete muzikore krahas krimtarisë letrare. Koncerti I zhvilluar në Muzeun Historik në pjesë muzikore ishte I rrallës në programin e tetorit artistiko-kulturor.